Romeo Veshaj zgjedh të uroj për ditën e lindjes së femrës së tij më të dashur në jetë në mënyrën më të bukur të mundshme. Ajo çfarë vjet re është fakti se Romeo ka uruar nënën e tij në një shkrim të jetë original. Ai ka treguar se ajo ka mësuar që ato të jenë vetvetja në çdo rrugëtim të jetës, madje ka treguar që nëse nuk bënin atë çfarë nëna urdhëronte për të bërë, atëherë kërciste shapka. Gjë e cila është e vërtetë në gjithë fëmijërinë tonë, secili prej nesh mund të ketë patur një nga këto momente të ndodhura së bashku me nënën në ambientet e shtëpisë.